Një shqiptar ha gjoj mesatarish gjatë viti 2022 rreth 385 euro për konsumin e mishit, të dhe nga tregojnë se shpenzimet e ti për këtë produkt u rritën 17% në raport me vitin para ardhës. Logarit dalin nga instat i cili nga rendit vendet e fundit në Europë për shumën që paguajnë për frymë. Si pas klasifikimit, e fundit është Turqia për frym, e ndjekur nga Macedonia e Veriut me 265 euro mish për frym, Bulgaria, Polonia, Hungaria, Bosnia dhe Shqipëria me 385 euro. Në kraun tjetër, shpenzimet më të larta për mish në Europë janë në Luxemburg, ku shpenzojnë 790 euro në vit për frym. Më të në renditje janë Islanda, Svicra dhe Belgjika. Mish i kushton më shtrejnë në Luxemburg dhe në Svicër, ku nivellit shmimeve është 2.5 her më i lartë se në pjesën tjetër të Europës. Si klasifikimit nivelli i çmimeve është kryesisht më i lartë në vendet e Europës Sëferiut, së Veriut si Islanda, Danimarka dhe Luksemburgu. Në vendet e lindjes, mishi është një produkt i lirë në krahasim me Europën perëndimore. Në Shqipëri, vitet e fundit çmimi i mishit është rritur duke reflektuar problemet me prodhimin vendas për shkak të rënies së numrit të krerëve. Në krahun tjetër, kërkesa po vjen gjithnjë në rritje nga flukset e larta turistike.